Gjep, do të thotë. Dikush nga brenda institucioneve e kalëshun një informat, mund tjetë gjysëm informat, mund tjetë, do të thotë që kanë dollë kjo zhvillim. Mirë po, nëse kthehemi në origjinë të zhvillimit të ngjarjeve, do të kemi parasysh se raportimet e para se FSK-ja po bëhet, po leviz FSK-ja në drejtim të veriut, me ndimu policisë që kanë arë nga medjet e Beogradit. Beogradit, cili i pari ka folë se në FSK ka zhvillime, po përgatiten FSK me i suportu policinë e Kosovës, e cila tash është në veri. Pra, gjithmonë është më rëndësi me pa bërimin, zanafilën e parë të lajmit. Se lajmi, pastaj dhe informata, pastaj gjatë qarkullimit përpunohet, shtohet, dhe të imbivendosen përmbajtit të caktura. Si do qoftë, tash nuk po dua ta hedhë poshë si zhvillim real, do të thotë, si duket ka pas diçka, po kjo i ka nervozu partnerët e Kosovës, në rastën e konkret Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat edhe suportojnë, edhe menaxhojnë, edhe mbikëqyrin vazhdimisht proceset që zhvillohen brenda FSK-s, ngritjen e kapaciteteve, kështu kjo nuk është ndonjë sekret, do të thotë, është i madh. Mirë po, sa i përket marrëveshjes me Kosovën e NATO-s për çështjen e veriut, si do të specifikisht për shkak ministri, lëvizjen e FSK-s. Ministri nuk besoj se është as naiv, sa mos mi kuptu, to sane elementare. Me kuptu kontratat edhe nenet për mbajtjen e kontratat që bën tillur me shitbledjen e armëve. Ato janë kontratat e shitbledjes armatimit me shtetet janë shumë specifike. Shumë specifike. Përfshin edhe anekse ku tregohet se ku mundesh me përdorë, ku mundesh mos me përdorë. Do të thotë duhet një tregti e thjeshtë. E kam bler unë prej teje dhe tash, jo, e kam bler prej teje tash edhe unë shpis për kam ku e përdori. Do të thotë dihen janë këto sene. Po unë nuk jam i prirur me menuar se ky është as naiv. Po sa që ka mujt me leju një zhvillim të tjilë. A i ka kërku mi ndryshum dhe nacionit? Sa i përket largimit të Zotit Rama nga posti i kreut të FSK, komandantit të FSK-s, dhe mërimi i Bekim Jasharit në kryet të këti dikasteri, përmenimin të më është një zhvillim kejtësisht normal institucional. Posti i kreut të FSK-s nuk është i përjetëshëm, nuk është i përhershëm, është i afatizum. Ka pos komandant FSK-s të cilit janë tërheqër pa e baru mandatën e para pa me ligjë, kanë kalu një detyur tjetër. A është një përgjithsi shumë e madhe. Është një nga përgjithsit ma të rëndësishme sëtë Kosovë është me qenë komandant i FSK-s, se është një proces shumë i komplikum i ngritjes e një ushtrije pejt zeros. Nuk ka ma vështirë se me ndërtu një ushtri moderne në parametrat të NATO-s. Do të është një detyrë tepër e vështirë, me përgjithësi tepër e madhe. Dhe në base një riu ka konsideru se ka orë momenti me u tërheqë, me u lërgu. E mërimi i Bekim Jasharit, i Bashkim Jasharit, se njerëzit janë prirën me njëherë me shku të mbjemri ti, me lidhë jo familje. O me ndaj se është një mërim krejtësisht profesionalit. Bashkim Jashari ka qenë prej fillimit FSK, ka qenë TMK, ka qenë FSK, është rritë profesionalisht në FSK. Po me që ka logaritë në kurtin këtë farë, vjamë të ma, ka pos trajnime, kosovarve, të familje shkrimtore, edhe pregaditjes, për a ka logaritë një shkallë për kurtës e në pedina, se kërkurës është të tonë që... Valjan, bro, ma se nuk ndodhë... Jëtë qështë e është a ka logaritë albin kurtë në këtë pazonë, për në abon eve, së të këtë studi, këtu më një kesh me honë mire ka bo, që ndikon për familje të ashore Po, a pebën Albini ato për familjen Jashore, a pebën për veti. Valjan, vetëm pak. Edhe pse bonë e vjësa osmonin prezidente, mas e pas ka në qashtë ashunim. Valjan, a bonë mështë në ndërprej. Tema. Shiko, se kjo njëra jote e të argumenturit është i jote, edhe e kolegjit.